Lideri i opozitës Lulzim Basha doli përpara medias pak minuta pasi rivali politik Edi Rama përfundoi fjalimin në parlament për të treguar të vërtetën e tij për procesin e integrimit. Basha theksoi se Rama është i paparashikueshëm në sulmin ndaj Europës, opozitës e medias, sa herë që dështon të hap negociatat, edhe pse realiteti ka vetëm një përgjegjës. E vërteta është që përgjegjësinë për dështimin për herë të katërt për hapjen e negociatave e ka Edi Rama dhe askush tjetër. Është dështimi ti personal. Basha u shpreh se Rama drejton vendin prej 6 vitesh, por ka dështuar 4 herë në këtë proces, duke hedhur poshtë tezën se negociatat bllokohen për shkak të zhvillimeve politike të brendshme të vendeve anëtare. Cili nga dy kushtet e reja, arrestimi dhe procedimi penal i personave të kapur duke vjedhur votat e shqiptarëve, apo shprehja e gjykatës kushtetuese akoma jo funksionale për legitimitetin e farsës së 30 qershorit është përgjegjësi e forcave politike gjermane? E CDU-s apo e CSU-s. Basha përsëriti apelin e tij që kjo qeveri të largohet. Është e qartë që atë që premtoi dhe nuk arriti dot për 2 mandate nuk ka shans të arrijë më. Ndaj ka ardhur koha të hap krahun dhe të lejoj një vizion të ri. Ndërsa për reformën zgjedhore, krye demokrati theksoi se plani i opozitës i jep zgjidhje kërkesave të vendosura nga Bundestagu gjerman. Mos të mbasim kohë me fjalime boshe të një njeriu që me sa duket nuk ka se çfarë ofron më. Ky është shansi i fundit për Partinë Socialiste që të kontribuojë në zgjidhjen e krizës së rëndë politike, siç e ka konstatuar edhe dokumenti i Bundestagut. Opozita ka marrë përgjegjësitë e saj, ka hartuar një plan me 5 pika, prandaj edhe një herë përsëris ta zbatoj. Jo për hirtimin apo të Partisë Demokratike, po për hirt qytetarëve shqiptar. Dialogu me spalve për reformën zgjedhore duket se ka mbetur në vend, pas gjestit të parë politik të opozitës për pjesëmarrje në tryezën e organizuar nga OSB dhe ende nuk po gjendet mekanizmi për nisjen e bisedimeve reale mes majorancës dhe opozitës.